Temperaturat e larta të verës ndikojnë në shfaqjen e aritmisë dhe rrahjet e shpejta të zemrës. Pacientët në këtë periudhë shfaqin në mënyrë më të shprehur këto problematika ose edhe për herë të parë. Arsyeja kryesore, sipas kardiologes Jona Leka, është humbja e ujit nëpërmjet të djersitjes. Kriprat luajnë një rol shumë të rëndësishëm në ruajtjen e një ritmi të rregullt të zemrës edhe rrahjeve të qeta të zemrës. Duat përmend humbjen e kaliumit për shembull, që është shumë i rëndësishëm në këtë proces të ruajtjes rrahjeve të qeta dhe të rregullta. Po cili është regjimi ushqimor që duhet të ndiqet në këto raste përpos konsumimit të sasisë nevojshme të ujit? Frutat, perimet dhe gjithashtu metodat tipit zierja e lëngut të kumbullës, konsumimi i tij, pasi këto kanë shumë kalium. Bimët jeshile kanë shumë kalium, të tëra sallaturinat jeshile kanë shumë kalium. Gjithashtu dhe ruajtja e sasisë së kripës së gjellës në ushqim. Duhet të ruajtur regjimi ushqimor i lëngut, i ujrave, konsumimi i stuprave, gjithashtu bën mirë konsumimi i lëngut të kockave të mishit, të lopës, të viçit, edhe të pulës, që gjithsesi i rikthen organizmit mineralet dhe kriprat e humbura. Më të priru për të shfaqur problematika më serioze janë pacientët e diagnostikuar me problematik të shëndetit të zemrës, të pacientëve që kanë kaluar goditje në zemër, apo edhe ata që vuajnë nga aritmia dhe në periudat të ndryshme të vitit, kur humbja ujit dhe kriprave është me reduktuar, por kujdes duhet treguar në të gjitha fashat e moshave.